Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking, për disa nga zhvillimet kryesore në vend, por jo vetëm, do të kemi në një komunikim avokatin e njohur Spartak Ngjela. Avokat, faleminderit që pranuat ftesën. Mirëdita, mirëmbrëma. Si fillim, dua t'ju pyes për situatën më të fundit në lindjen e mesme. Kabineti luftës prej kohësh, prej orësh tashmë diskuton në Izrael për mënyrën se si do të përgjigjet ndaj sulmeve të Iranit. Ka pasur thirrje të vazhdueshme nga faktori ndërkombëtar, nga Bashkimi Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po ashtu për të mos e përshkallëzuar situatën. Megjithatë, duket se janë bërë me dije, janë propozuar disa skenare në këto diskutime, në këtë tryezë të kabinetit të luftës në Izrael. Në vlerësimin tuaj, çfarë qëndrimi do të mbaj? Po mirë, cilat janë në skenare, do na i thuash? Për shembull, ka pasur, sigurisht, këto janë të bëra publike pra nga burime të rezervuara, nga media të ndryshme, nuk janë të bëra me dije nga kabineti luftës. Disa politikanë izraelit kanë argumentuar se duhet të dërgohet një mesazh i fuqishëm në mënyrë që Irani të mos përsërisë veprimet e tij. Megjithatë, figura kryesore të kabinetit të luftës theksojnë se duhet gjithashtu të forcohet alianca strategjike kundër kërcënimit nga Irani, por nga ana tjetër të ruhet edhe mbështetja që kanë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe shumë shtete të tjera të Bashkimit Evropian që e kanë dënuar sulmin, por kanë kërkuar të mos përshkallëzohet situata e krijuar. Mund të rrezikojnë ndoshta edhe hapje të fronteve të reja, të konflikteve të tjera. Si mendon ju, avokat? Por nuk është faji i Izraelit. Izraeli është i sulmuar. Realisht. Dhe ata kanë një doktrinë shumë të vështirë. Duhet ta njihni. Hebrejt kanë një doktrinë shumë të vështirë për atë që ne i themi hakmarje, dhe më thë kundër përgjigje, ne kanë të të mërshme. Sepse kanë moral në tyre. Aji moral i kanë bajtur edhe. Ata kanë qënë persekutuar gjithë jetën. Dhe unë nuk më ha mëndja që ata të rikjen nga moral i tyre. I kundër goditjes të ashpër. Por të shofin se sa do influencoj politika amerikane për t'i zbutur. Por duhet kemi parasysh një gjithë, do vinde një moment që Izraeli do t'i zgjithë një herë mirë problemet me ta. Unë mendova se ky ishte, se ta sulmuan. Po ti marrësh në bilancin e forcave, forca e Izraelit është 4 herë më e madhe se e tyre. Është e njohur në gjithë botën. Pse e sulmojnë? Duan të hedhin gurin të shejnë në dorë. Bëjnë sulmin dhe pastaj kërkojnë ndihmë ndërkombëtare, jo Izraeli, jo ashtu nëse. Problemi që ndronë që unë janë fash doktrinën dhe nuk besoj se Izraeli të rikët. Pra, ju në këtë linë pra shikoni një përshkallëzim të situatës, të tensionit. Po, doke, atje ose ndalohet me kaqë, dhe këtë nuk dihet se kush e ka ndorë, ose Izraeli do të qojtë dhe në fundë. Ndërko, është mbledhur edhe Këshilli i Sigurimit, ka zhvilluar një mbledhje urgjente në OKB dhe ambasadori iranian është shprehur se Izraeli nuk duhet të kundër përgjigjet, goditja jone dytë do tjetë më vendimtare. Pra, një formë kërcënimi e drejt për drejt nda Izraelit, nëse do të zethi kundër përgjigjet në të njëtën mënyrë Iranit. Fakti që flasin këshu e nëzisin Tel Avivin, këtë veprojnë me gjithë forësën. Nuk janë të fuqishëm në arabë, zonjë. I kanë kotë ato. Janë, shtë të them, janë pa bosht intelekti në raportin e konfliktit. Së kanë fituar asë një luftë me Izraelë, dini? Sa janë bërë? Asë një. Ata kanë sulmuar gjithmonë, me prashtim të ati rasi ki Izraeli sulmoj në ditë të Kipurit edhe mori gjithë teritoret, dhe pas ta e ola pak në pak, që të formon të sigurin e ti, dhe gjithë të tërë dhe kam brada, nuk djetë se si përvepro, se si përhecën. Duhet kemi parasysh një gjë, që Irani është një shtet fetar, islamik, dhe konflikt të tyre e shumë i madhë
midis arabëve si sekt fetar dhe Izraelit. Por ata nuk a do të bëj kjo që të përfshihen edhe shtetet të tjera islamike? Njësoj, s'ka në një rëndësit madhe për Izraelin, sepse vare vetëm ata që janë kufi. Tani, çështja është këtu, se më ndërpreme. Çështja është që si do, në deri tani, Izraeli nuk ka dhënë një përgjigje të prerë. Kanë bler shtabët e luftës, kanë bler ato dhe ka sekret. Pa folur Izraeli, nuk dim se që do ndodhi. Gjithë të tjerat janë hamëndësime. Por unë ja shpjegova doktrinën, ata nuk heqin dorë nga kundër goditja se e kanë doktrinë të tyre filozofike me të cilën janë mbajtur gjithjetën. A do të shfrytëzoj një rast i tillë edhe nga Rusia? Ka pasur një deklaratë të Putin se nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndërhyjnë, do të kenë një kundër përgjigje nga ana e Rusisë. Në që kuptim, së kuptohet? Pra, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbështesin Izraelin për një sulm ndaj Iranit? Zonj, Shtetet e Bashkuara janë prezent në Izrael. Që atë mbështesin? Janë prezent. Ata kanë, aty rrotu kanë dyar përmbetse. Se skutohet e që? Zonj, gjithë qështja që ndronë që të mos shkojnë dhe i të lufta, se për të fituar aji Irani nuk fiton të të. Dijonët ju themi që. Irani ka qenë një shtetë shumë i zhvilluar. Para se të vinin atje forësat fetare. E dini ju, shumë i zhvilluar. Edhe unë kam takuar ata një herë iranianët. Një grupë iranianë që i kam takuar ande kur isha, edhe më thanë, ja, si kemi qenë avokat. Para se sa të vinte kë, hajdollah, fajdollah, si quhet. Para se sa të vinte regjimi fetar. Dhe shiko se si jemi katandisu. Pra, po mua më kanë thënë dhe iranianët. Edhe iranianët më kanë thënë. Kemi qenë të zhvilluar shumë. E dyjmë që ka qenë shumë të zhvilluar. Pra, forcat fetare që kur marim pushtetin, nuk janë shumë të prirë drejt progresit. Drejt progresit industriale dhe shkencës e këtyre. Kjo nuk ka rëndësi se së shpuna janë. Por çështja që ndronë që vim të konflikti. Konfliktin e ka hapur Irani. Goditi i Izraelit, por nuk ras, a i ka hedhë edhe 500, rreth 500 raketat të sofistikuara, ti e di, ju e dini. Asë njësë rarë në Izrael. E eliminuar që në erda. Tani, qëfar ka ndodhur? Fakti që bën sulmin, fakti që umburën, fakti që e mori veç gjithë botë, dhe gjitha e marëshimaf dhe raketash, që urëzua pas parën asë njëra në Izrael i ka dëmtuar moralisht dhe jemi në politik e qartë dhe qka do bëjmë për politika me gjitha të duhet presim të shikojmë. Avokat, më vjen një lajmë i fundit, kalojmë në zhvillimet të tjera e lëmë më njanë situatën më të fundit në lindjen e mesme, është shpallur, është lajmë zyrtar, kandidatura e Belerit për eurodeputet nga ana e Greqisë, një lajmë i bërë me dje para pak minutash nga kryeministri grek. Si e shihni? Leta zgjedhin në traktar, a ishtë në burg, do mbaroj burgën të vej. Nuk dikotohet dhe zënë që. Maj zonë, ja ishë dënuar në burg. Ti e nëzire, e hedhë kandidat për në Europë në bashkuar. Dakord jemi, parlamentin Europian. Dakord jemi deri këtu. Maj ishë dënuar në vendim gjukate. Si, kush e rëzonë në vendim në gjukate? Së parlamentin Europian? Pa diskutim që nuk do të ndërhyjë tek drejtësia shqiptare, për kjo mbështetje që po jep Greqia, pavarësisht situatës ligjore në Shqipëri. Jo, janë, nuk kanë pasur në njëherë politik normale me Shqiprin ata. Dhe unë ja u kanë thënë arsyrën, bashkë e kemi biseduar,
ata i të ka trembur shumë pavarësia e Kosovës. Pyetja është pse? Se kanë frikë se mos filloj qamëria. Marë, kanë qenë paralelet barabarta në goditjen që i kanë bërë botës shqiptare në Balkanin Perëndimor në 12-13. Me ja, dhe ta lëmë këta. Dhim të koha. Qarë do bëjnë? Ose jo, s'kanë që bëjnë, nuk janë të fortë. Dhe çështja është këtu tani, që në qoftë se ata e nxjerrin Belerin, le ta nxjerrin, është problemi që duhet fitojnë gjyqin në Tiranë, jo në BE. Vendim gjyqin zonjë. Kush nuk kupton shteti nuk e di këtë, po ku din ata që shteti, ata janë gjithë. Të gjitha lere zonjë, mos e zgjasi më shumë. Problemi është ai që vendim gjyqësor, dhe ky është i kapur në flagrancë, ka bler, ka shitur dhe ka bler votat. Është i kapur në flagrancë dhe i inqizuar, i regjistruar e gjitha. Burgun do ta bëj. Mbasë dalin nga burgu e të vendin në Europë. Patjetër, po kjo përzgjedhje e Belerit në listat e kandidatëve për eurodeputet, a është një sfidë drejt për drejt ndaj Shqipërisë? Sfidë mund ta quajnë ata, po Shqipëri ndaj sfidë do ishte nëse pushteti gjyqësor shqiptar trembet. Po që të kjo të spaku nuk trëmbet. Bani më nga unë këtë, nuk trëmbet. Do të qoj dhe një fund. Pse? Shkrim. Si, ku ka gjyqtar që flagrancën të fali? A ta të gjëndi, a ta e kota? Janë haltë malë, ja u thash halin ku është, me Shqiprinë, edhe merë me Belerin. Një i njërën. Që e Belerin? Di figure madhe e botërore, e diri? E ke parë kur fletë? Rëllë. Pra, gjithë lufta që bënë ata me Belerin, doni të merë një marën, por nuk e kanë filluar tani luftën për të marë i marën. Ka 10-15 dhe 20 vjetë, nështë që e duan me zdo kush nuk qenë kokën fare për minoritetin. Më kanë thonë minoritarët, më. Gjithë mundin e kanë të i marën dhe e dinin minoritet i marën. Va erdi dhe Saliu i dha minoritet, po të ishte një vënd tjetër dhe kështë e jetë të plastin në burkë, Saliu. Si mund t'ja përshdi minoritet, labris. Që fuka i marën me komësin greke? Fare. Ka një lagja t'ja një marën që plastin shatra patra greqis, gjysma shqip, se kanë pasur trekti me Korfuzin e kaqë. Por nuk kalohen do të këto zonjë, kote kanë, lohen kote. Pa diskutim, avokat, në këto minutat të fundit, nëse do të ishim në studio, sigurisht biseda do të ishte edhe më e gjatë, duhet ju marrë një koment edhe për debatin që ka përfshirë çështjen e mandatit të deputetes socialiste Olta Gjatçka. Gjatë ditës e sot me grupi parlamentar demokrat, ju është drejtuar Komisionit Europian, Parlamentit Europian, trupit diplomatik në Tiran, për ta informuar, si pas grupit opozitar, është me këtë vendim që ka marrë kuvendi para pak ditësh, pra votat e mazhorancës 72 kundër, për të mos e truar çështjen për interpretim në gjykatën kushtetuese, përbëjnë minim të demokracisë dhe cënojnë besimin e qytetarëve tek reforma në drejtësi. Ndërkohë nga ana tjetër ka pasur edhe sot një kundër përgjigje të kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Çuçi, i cili thekson se është thjesht një spekulim dhe se gjykata kushtetuese e vendimet e saj janë respektuar 100%. Po në vlerësimin tuaj, avokat. Ska asë një shkelje të gjukatës kushtetuese, në vendimin të gjukatës kushtetuese. Zonjë, e dini ju ku mbahet sovereniteti i Shqipërisë? Mos dini se mbahet nga ndonjë monark? Në parlament, zonjë. A i është sovereniteti. Me votat e atje, jo bëja, po asë mbledhje e perëndive nuk e rëzondot. Ka rregulla shteti, zonjë. Është majoranca parlamentare ajo që vendos në favor të interesit kombëtar për haq kosa është e zgjedhur. Majoranca parlamentare ekzistente në Shqipëri zgjedhur me votat e popullit. Asë njeri nuk e poshtë dot. Janë naivitet ato që bëjnë, jo drejtojnë këtu, drejtojnë, drejtojnë ku duesh. Duhet të ishe drejtuar Shqipërisë, parlamentet shqiptarë. Ju e patë që parlamenti e rëzojë. Qëfar është parlamenti, zonjë, frymë e popullit? Qdo të thotë frymë e popullit? Këndon nga popullit. Nga votat, e është vullnet i shqiptarve.
Kush mund ta shkelë lirëvullnet e shqiptarëve? Janë nonsens ato, sa nuk mund ta bëj asnjë askush. Kjo është historia. Ndërkohë, avokat, ne kemi diskutuar në fakt her pas herë dhe për çështje, për dosje të etiketuara si të nxehta në gjykatën dhe prokurorinë e posaçme para pak ditësh në lidhje me zonjën Monika Kryemadhi, janë thirrur familjarët e saj, konkretisht nëna, për të dhënë shpjegime mbi pasurinë. Në vlerësimin tuaj, çfarë surie ka pasur dosja ndaj çiftit Meta Kryemadhi? Nuk di gjë, ata janë në sekret hetimor. Unë ju them këtë gjë, që i gjithë korrupsioni lartë shtetëror do shkoj drejt proceseve penale. I gjithi. Nuk janë vetëm këta dy zonjë. Më trego sa para ke pasur dhe sa ke, me sa ke dalë mbasi ke qenë kryeministër, presidente, etj. Etj. Kjo është arsye juridike e penalitet në gjithë botën. Për ata që kanë pasur parat e popullit në dorë. Këta nuk kanë pse lodhen. Këta t'ju tregojnë shqiptarëve si i kanë vënë pasurit. Më dalë atje nxjerrin një grua atje, jo prona ime, thotë jo ngrita pallatin. Po Allah gjë ato çfarë. Edhe keni parasysh një gjë. Spaku nuk drejtohet nga shqiptarë. Drejtohet nga Washingtoni. Dhe prandaj nuk ndryn do të as rama, as një lloj politike dhe as parlamenti. Parlamentin e pati jo si votoj. Se, a shihni që ka përpjekje për të ndërhyrë në SPAK? Ka tentativa? Unë nuk di ka tentativa apo s'ka tentativa, por për fakti që s'ka arestime, nuk ka tentativa. Ata e denonzojnë vend. Dhe njerë. Sa të vetë të vej në një pushtetar, t'i kërkoj në një nesër dhe i niset denoncimi. Zonjë, ja thashë njerë, SPAK-u ka dalë për të shpëtuar Shqipërinë nga korupcioni. Blinken i tha, para se ditë të SPAK-u, edhe pak më vonë, deklaroj e keni dëgjuar, do t'i shpëtojmë Shqiptarët nga korupcioni. Shqiptarët po presin të shpëtojnë nga korupcioni, se korupcioni ka shkatruar gjithë sistemi shoqëror në Shqipëri. Edhe gjendjen ekonomike ka goditur, edhe rrogat do të ishin 2-3 herë më të larta sot, edhe ekonominë e ka tulatur, të gjitha këto e ka bërë korrupsioni. Korrupsioni është dy krave. Gjatë gjithë kohës, në 20 vjet të fundit ka pas korrupsion. Si do filloj nga do goditet dhe kush do filloj pare, s'më duhet fare. Unë pres që politika amerikane të mbajnë fjallën e vetë që ka thënë, do të shpëtojmë Shqipërinë dhe Shqiptarën nga korupcionin. Vetëm ata e kanë dorë. Pajdojmë. Me që ato, ka pasur disa deklarata të zotit Dumani, kreu të SPAK, e një prej tyre posaçërisht lidhet me policinë. Eksponent të policisë deri oficer të lartë policie sipas Dumanit janë të lidhur me krimin organizuar, çka e bën skeptike strukturën e BKH-s, por edhe SPAK-u në tërësi për të bashkëpunuar me policinë shqiptare. Si e shihni ju këtë deklaratë? S'mund t'jetë gënjeshtër. Pse do gënjej? Fakti që bën deklaratë do të kenë goditje. Jo thash zonjë, duan pastruar radhët e korrupsionit edhe në sistemin gjyqësor. Kanë hikur gjysmë e gjyqtarëve dhe më shumë dhe prokurorëve, si të korruptuar. Dakord jemi? Por SPAK-u nuk ka filluar akoma goditjen penale në korrupsionin në fushën e drejtësisë. Do ta filloj. Po kur do ta filloj dhe si, nuk e di, se unë flas me logjikën profesionale, që këtu ka qenë korrupsion shumë i madh dhe dihet. Gjithkush, çdo shqiptar e di që këta ishin me kostum territorial dhe me këpuz të Gjirokastrës edhe u bë milioner. Ti thon ku i kanë gjetur? Kush po i akuzon kot? Mbase njëri mund këtë pas gjyshen, njëri mund këtë pat, mund këtë marrë një trashëgimi të madhe, njëri mund këtë pas një testament nga një milioner. Ku e dim? Di tregojnë. Ama në qovë se nuk i tregojnë, ja kanë marrë popullit shqiptar. Fakti që kanë marrë popullit shqiptar, do shkojnë procese penale, të marrë vetë dhe në tje, të marrë e pafajsi. Dhe ju jeni besim plot, mund vonoj, por do të ndodhë një ditë, për mes strukturës së SPAK.
Jo, nuk është vonesë, ato që kjo që duket si vonesë është studimi i strukturimit normal të provave. Avokat, shumë kënaqësi t'u kishim në këtë komunikim. Edhe unë gjithashtu. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak, qëndroni me Breaking.